asnjëherë nuk mund t'i dim sëmundjet që na prekin në jetë, por ajo që mund të bëjmë është t'i parandalojmë ato. Respektosh të vërtetën e vetvetes, të jo ta kesh frikë, e as ta fshehësh atë, por ta thuash, ta dëgjojnë, të kuptojnë se nga një pakujdesi mund të vijë në rrezik jetën çdo njeri. Dashuria është ta duash tjetrin edhe kur është i prekur nga sida, dhe jo ta përbuzësh, ta largosh, por të përkujdesesh, ta mbrosh dhe të vazhdosh ta respektosh. Dhuro sa më shumë puthje, se nuk rrezikon. Sipas statistikave të UNAIDS, në vitin 2030 do t'i kenë dhënë fund epidemisë. Duaje jetën. Sida, ironia e jetës, virus që të shkatron. Me këtë pikë edhe vetja jote të trafton. Shime diell, rezet janë të akullta, më pas del ylberi është i zi. Njerëzit më largohen edhe ajri, si kur t'isha një fantazm largohet edhe aji. Gjaku më rëmbeu në venat e ndjenjës. Lëkura femërore më magnetizoi, e tash jam kthyer në rrahjet e fundit të zemrës. I vështroj sekondat dhe më kthehen maraton. Vrapojen nuk i kap dot sekondat janë me diellin. Si kur t'i iknin mbrapsht do t'i ishte mbrekulli. Puthni, prekni, dashuroni, por pambrojtje mos u magnetizoni, sepse do t'humbisni në përçmime, atër jeta nuk do t'ket më kuptime. Tash, mendoja ja vlen të jetoja jam ende një njeri.